Drejtoria Rajonale e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Korçë vijon të kryejë inspektime për të siguruar një cilësi sa më të mirë ushqimore për konsumatorin. Prej fillimit të vitit dhe gjatë periudhës së pandemisë, AKU ka vijuar kontrole në të gjithë subjektet prodhuese e magazinuese. Bazuar edhe në aktin normativ, krahas ligjit të ushqimit dhe aktit normativ të dalë nga qeveria në periudhën e pandemisë, janë bërë inspektime, sidomos në furat e bukës për ndalimin e prerjes së saj. Nga kontrollet e kryera ka patur problematika në disa subjekte ku janë marrë dhe masa administrative, si gjobë, masa administrative para lajmërime për korrigimin e mangësive të konstatuara në këto subjekte. Janë bërë inspektime, sidomos në furat e bukës, për ndalimin e prerjes së bukës dhe makinave prerëse në ambjentet e tyre. Në lidhje me sigurinë ushqimore pranë AKU-s në Korçë, kanë qenë dhe qytetarë të cilët kanë bërë denoncimin e tyre, ku kjo drejtori ka marrë dhe masa administrative nga paralajmërime deri tek gjoba me vlerë 300.000 lekë të reja dhe 50.000 lekë. Kemi pasur raste denoncimi nga qytetarët, të cilët kanë kryer denoncimin pranë autoritetit tonë, janë ngritur grupet, kanë bërë verifikime në terren ku janë marrë dhe masa administrative për subjekte të cilat ka patur indicio nga qytetarët. Për sa i përket rajonit ton, a kontrollet e ushtruara që ushtrohen çdo ditë në të gjitha subjektet, si prodhuese, tregtuese, magazinuese, them se rajoni tonë është në një gjendje të mirë dhe konsumatori ndihet i sigurt. Gjatë muajve të pandemisë në të gjithë qarkun janë kryer gjithsej 327 monitorime në fura buke, supermarkete, minimarkete, njësi tregtimi, stabilimente të ndryshme për punimi, tregu me shumicë dhe pakicë frutave perimeve dhe magazinave ushqimore.